Vaksinat aktuale kineze janë efektive kundër variantit Delta, e megjithatë ekspertët e shëndetësisë në Kinë thonë se po punohet për zhvillimin e vaksinave të reja që do të shënjestrojnë posaçërisht variantet e fundit. Sa po përfunduam një takim lidhur me çështjen e vaksinave, u tha se do të zhvillohen shpejt vaksina që shënjestrojnë variantin Delta. Teknologjitë janë tashmë të gatshme dhe ne mund të përdorim ato thjesht duke ndryshuar antigenët. Nuk do të jetë e vështirë. Varianti Delta detyroi Sydney të rikthente izolimin 2 javor nga kjo e diel. Një vatër infektimesh me mutacionin T të transmetueshëm u rrit në 110 raste në qytetin më të madh australian. E megjithatë izolimi nuk i pengoi banorët të dilnin nëpër rrugë apo të shkonin në plazhe. Të jemi sinqert, nuk duket si izolim. Ka njerëz nëpër rrugë, ose ndoshta u mësuan tashmë me idenë e lockdownit dhe jemi më të përgatitur. Gjermania synon të vaksinojë 80% të popullsisë dhe premton doza të mjaftueshme për të gjithë, në mënyrë që të frenojë përhapjen e variantit Delta. Vaksinimi do të mundësohet në pika të ndryshme të qytetit, e madje edhe në kisha e xhami. Rusia, ku 90% e rasteve janë të variantit indian, regjistroi të shtunën 619 viktima, dita më vdekjeprurse e vitit. Varianti është përhapur në mbi 90 vende dhe pritet të jetë dominuesi në Europë deri në fund të gushtit.